Përshëndetjen zënës. Sot do të sqarojmë njësinë mësimore si matën masat dhe peshat e trupave. Masa është vetë e përhershme e trupit dhe nuk ndryshon, pavarësisht ndryshimit të formës ose ndodhjes së tij. Themi që masa nuk është e barabartë me peshën. Masa përcaktohet nga karakteristikat fizike të trupit, kurse pesha është forca me të cilën trupi vepron mbi sipërfaqe. Shembull. Masa ime në tokë është 55 kg. Kurse pesha që ushtroj unë në sipërfaqe të tokës nuk e dim se sa është. Atëherë për me ditë peshën e trupit tim se sa është, atë shkoj me formulën që e barabart me m herë g. Pra, pesha e barabart me masën herë nxitimin. Masën e kam 55 kg, herë nxitimin, këtë rast e gravitetit, kemi thënë që ka vlerën 10 meter për sekundë në katror. Ku 55 herë 10, kemi vlerën 550, kg herë meter për sekundë në katror, kemi thënë që në jep njësin Newton. Pra, pesha që ushtrojë në sipërfaqe të tokës është 550 Newton. Pra po e vreni që masa nuk është e barabart me peshën. Por unë, nëse shkoj në hënë, prap masën e kam 55 kg. Por pesha ime në hënë a do të ndryshoj, apo do të mbetet e njejtë si në tokë? Jo, nuk do të mbetet pesha e njejtë si në tokë. Sepse, forca me të cilën hëna i tërheq trupat është më e vogël se forca tërheqëse e tokës. Pra, pesha e trupit në hënë nuk është e barabart me peshën e trupit në tokë. Në prej kësaj, vim në përfundim që masa e trupave është e njejtë pavarësisht ndodhjes së tyre. Ndërsa, pesha e trupave varet nga forca me të cilën një trup qiellor i tërheq trupat që ndodhen pranë tij. Këtë rast i kemi instrumentet për matjen e masës. Kemi thënë që instrumenti për matjen e masës është peshorja. Kemi dy lloje të peshoreve. Peshorja mekanike ose peshore dykrahëshe dhe kemi peshorën digitale ose peshorja numerike. Në tasin e njërit K të peshores, e vendosim trupin me masën më një. Masën e të cilit dëshirojmë ta përcaktojmë, kurse në tasin e krajët tjetër, i vendosim dërhemët me masë më 2, deri sa të arrijet baraz peshimi mes krahëve. Ndërsa të peshorja digitale, vetëm e vendosim trupin të cilin dëshirojmë ja matë masën, edhe atë në mënyrë elektronike vetëm del vlera e masën së trupit që masim. Në gjendje të barazpeshimit të krahëve të peshorës, vlen M1G e barabart me M2G, që prej kësaj rjetë që M1 është e barabart me M2. Pra, momentin që ekulibrohen krahët e peshorës dy krahëshe. Nëse e kuptuam drejt, në çdo njërin krah të peshorës kemi matur peshë, por nëse peshat e dy trupave janë të njëjta, atër edhe masat e tyre janë të njëjta. Ecuria e matjes së masës së panjohur të trupit me ndihmën e krahasimit të peshave me peshore dy krahëshe tregon një metodë të përcaktimit të masës së trupit të panjohur. Në të gjitha peshoret, në të cilat masa e trupit matet vetëm me një anë, kemi të bëjmë me matje të forcës, përkatësisht peshës. Peshorja që punon në parimin e zgjatjes së sustës elastike nga pesha e trupit të varur në tip dinamometri. Pra, këtë rast për i vremi dy lloje të dinamometrave që përmes tyre e masim peshën e trupit. Kjo peshore punon në parimin e ngjeshjes së sustës kur mbi të e vendosim trupin që dëshirojmë ta matim. Kjo peshore, të cilën shpesh e takojmë në treg, matë vetëm peshën e trupit. Për peshën e trupit e matë edhe peshorja të cilën e kemi në shtëpi.
Këtu e kemi paracitur me anë të tabeles, madhësit fizike masën, peshën e forcën. Instrumenti matës i masës është peshorja, i peshës është dinamometri, edhe forcës është dinamometri. Njësia masës si pas sistemit internacional, për masën e dinë që është kilogrami, për peshën është njëtoni, dhe për forcën është po prap njëtoni. Ndërsa vetit e këtyre tri masive fizike, si veti e masës është që nuk ndërën, pesha ndërën si pas gravitetit, dhe forca shkakton lëvizjen e trupave. Detyr shtëpie, bëni dallimin në mes masës dhe peshës dhe identifikoni vegleri për matjen e masës dhe peshës dhe përshkruani ecurinë e matjes së masës së panjohur të trupit me ndihmën e krahasimit të peshave me peshore dy krahëshe. Kaq kishim për sot, nxënës të dashur, uroj që ta keni kuptuar njësinë mësimore. Deri në takimin e radhës, miru pafshim.